tu, io sparo se tu dialo se tu. Sì, sì, Poi sì, sì, TikTok sì, dice sì, proprio sì, la sì, mia sezione. E sta capo al caso, a sì, sta multa, prova se si sì, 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 sì,
Se, ja, mar, se ti sa herë ke dhënë motiv ti komente për motiv, shembull. Motiv, motiv se ti gjyt kundra, motiv nuk kam me gjyt kundra. Motiv janë të gjyt me lidhje. Komente, jo, jo, gjyt, 1 miliard do, ke mundësi të i zotit. Por dhe, komente për shembull, i mojnë me Kapoxhici, qa të edhi? A ta ktheva unë një pjalli? O, plako, që ka ojë natë, je gritës vetë, ke qënë me Petrit Lokun që folet diska pra Aleksin që nuk tako, që ti e mësu mu talë me njerëzit, po me do burra mësu talë rëpë, se të presin veshët. Mu omrojnë lërë shumë njerëz do burë, për atë mu mësu pojnë më presin veshët. Mu si, si fut këtë një fesë. Pa ne po të kam, respektoj njerëzit që... Po e një sekunda, mos ma gam gam, mos plako, e. Ja, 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 e, mos ma gam gam. Se nuk jam lëgërës nga shpa, përse këmua me prova, ti një përshjam. Ajtë në gjuhë, jërë, ajtë në gjuhë, orti. Ajtë në gjuhë, mos kojnë me vete. Përma përpaksë, mos kojnë më përmesh, më va. Kështë i përmesh, më va. Porop me bëme, me bëme... Porop veshë t'i presin në në mëtër me... Përsa përmesh të gjithë më njësë kush jam. Oje, përshoj e more, mos bërtita. Po qa përshoj e përmesh, më përmesh, më përmesh, më përmesh, më përmesh, më përmesh, më Po e zi që asa ke dhënë ti rëpë të rrugë për dojnë që ke dhënë ti paj, do me folë mira jo. Papja, mësë paj, mu me pjallë të rëna papja. A të folë mirë pra, a të në gjuhë. Po mirë pra, mësë më folë mu për vesh, ku shë për vesh mu. A të në gjuhë pra. Po ku shë ashtaj si me për veshën? Po i rem qafë diku nuk ti presë kanë veshët? Mu, u nuk jam, e, e. Jam rritë me tjetër të të këtuje tjetër një, si ka me më shakë për burin e ujë. Po pushoj e të poli, mërti, pushoj e të poli. Me otiara, me putalisa, e të poli me shakarë. Orë ti djallë, a të anë shqipa jo, a të pushoj e të poli ma jo. Po më të fjallë. Më të fjallë. Sa është pojërem qafë tjetërit, ti presin beshtërëm, ti jo ty, për më të njërë. Ja, ato batur të apërdoj me tjetër kësë, nuk e kam ta shikimi një otë zhono. Po zita kjeta që gjeni po mos... O tja, ropëtia kalamose, bëna gabim jeshtë ju futa shumë lajtë. Po sritu për ti të shkurë të jemësu me këta, pa gjellat e tiktoku që shahën e bënë. Po që i burra të rrimë të amatë, yuna për qefë. E, yuna për qefë, Aron. Aron, yuna për qefë, mos macaron nërbët. Mos macaron të burë. O Aron, për hapë... O Aron, a të bëllë mirë. Një minut, një minut. O Fabiano. Dredhjen e mos bërtit kote, jem suti me bërtit, s'ke nevoj me bërtit, në gjohë, kuptej gjona të mamë, se hyra për qef në duket, nuk hyna me, e, një sekundë, hyna për qef të o t'i djallë, hyna për qef me folë për lojnë, po me ba laka, ba me tjerë të dalu nga lajvi, me mund nuk ka vërë në lajvi. Po kene i zhënës që arim jashtë lajbi, të plako. Rije falë mirë, mos më ba mund si në vrikë. Mos më ba mund si në vrikë e si i keshë. Të thash, mos i përmen njerëzit, kus të binë qafës të përmenin, se rëpë t'i presin veshët. Sa të thash, o bla. Po e e tjetë. Një sekundë, më përbushoj e në gjo. Ty me tra kush më qafës, ja pret veshët? Po nuk ja baj venin njerë, qos atë... Ore, me të ratë, o tjallë, me të ratë i kush më qafës e për... Ke një do po një fjallë i shtuit për me... O vla, për gjoje, o e t'i tjallë, në gjoje se nuk datë për t'yuna, atë për ku kanë të... Me me i këtë burë që ajto 30 herë, për kur nuk e ka fulë, ajo një fjallë... Nuk e qatë me diskutu, zanin më të ngrejnë këtu të... Edhe turit mos mi shtë mo hish mu... Rri drejtë, rri si burrat e si kur t'ka lezet. Regull, po i re ku t'i qafë të presin veshët, po i ti si t'alën me folë, pra ti ba laka, jo s'ka shantë, se jo ka shantë. Tene se kam thënë shumë burra s'ka në shantë, po i re më qafë ku i nënë e motër, jo jo veshë të presin, po dhe hunën të presin, edhe lapën të presin. Ty, edhe mu, edhe s'do personi, ashti pra, mos më bëmë të rabere, e mu shpërmen mu, o tjara, këtu se s'kan lidi o tjara, të lek ta filma, Rutjan, si sekundë, Rutjan, rritet nënë e motër, rritet aronë se rëpë, mos u fut thellë, si më shumë të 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 E mje, nuk të vija ju kur tur! Hynën përshet, nuk të njërë... Nuk të njërë përshet, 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 nuk të njërë përshet. Pa, pra, mos më kërë. Pa, më keni ka se të abonona mu, më shok. O dhe, o tjallë, ahim me folë për lojnë, ahim me folë për lojnë, qa kje, qa kje qa për më abetë tja, ahim me folë për lojnë.
Dali për punë mio, tani doja të gjitha. Një sekond. O djalë, ta thash ku më kanë gjetë çefin me ty. M'fal, po po s'fol pra se tu fol jem. Vazhdo, vazhdo, vazhdo. Të thash ku më kanë gjetë çefin me ty. U futa tut prej lajve nuk erdhe. Marum lojën e